Njeriu kur e lexon jetën e pejgamberëve të Allahut, kur e lexon jetën e sahabëve dhe njerëzve të mirë, vallahi e shën ti se ato si kanë jetu, në çfarë halle janë kanë, çfarë halle janë kanë dhe e shën se si kanë qëndruar dinin Allahu xhaleshanuhu xhelaluhu. Dhe atëherë ti të banë që të marrish hapat ato që kanë shkuar pas hapave të tyre dhe të bëjnë të lumtur në dunjë dhe në ahiret.